Presidenti Ukrainës Zelenski foli përpara liderëve botëror në Davos duke kërkuar më shumë armatim nga Perëndimi për të përballuar pushtimin rus. Ai kishte një kritik për gjermanët që kanë premtuar të dërgojnë tanke në Kiev, por ka pasur vonesa në këtë dërgesë. Ndërkohë I përket armatimit të rënd që pritet të mërrijë në Kiev, ministri I ri gjerman I mbrojtjes Pistorius u takua me homologun amerikan Lloyd Austin. Gjermanët kanë thënë se do të dërgojnë në Ukrainë tanket e tyre Leopard, por po presin që edhe amerikanët të bëjnë të njëjtën gjë. Të premten, udhëheqësit e mbrojtjes nga rreth 50 vende të botës, shumë prej tyre vende të NATO-s, do të mblidhen në bazën ajrore amerikane në Ramstein për të diskutuar se si ta furnizojnë Kievin me më shumë armatim. Ndërkohë, shefi I Këshillit Evropian, Charles Michel, pritet të zhvilloj takime në Kiev me liderët politik dhe deputetet Ukrainas për të theksuar mbështetjen Evropiane ndaj Ukrainas. Sa I përket aksidentit të sëmërkurës me helikopter ku vra ministri I brendshëm, një nga ndihmësit kryesor të Zelenskit dhe dy zyrtarë të tjerë të lartë, presidenti tha se hetimi po zhvillohet I gjithanshëm dhe po shqyrtohen të gjitha pistat. Ndërsa aleatët bëhen bashkë për të ndihmuar Ukrainën me armatim të rënd, një kërcënim ka mbritur nga Moska. Ish-presidenti rus Dimitri Medvedev ka kërcënuar NATO-n duke thënë se disfata e Rusisë në Ukrainë mund të shkaktojë një luftë bërthamore. Në terrenin e luftës, Bakamuti mbetet një nga pikat më të nxehta në front. Forcat pushtuese ruse po vijojnë përpjekjet e tyre për ta kapur atë, por forcat ukrainase po luftojnë duke I zbrapsur. Sulmi ndaj qytetit vijon prej më shumë se 6 muajsh, duke e shkretuar atë totalisht.